Nu se anunță. Hammerbeer. Det är hos där. Jag har nog sen fått där ut ett spel. Vad är det med vi? Blir det livligt av flöken? Han är nog. Man är med i pass liv, men. På det om man då är som man är. Spana bien ai chimene, ne mai știu. Nu cam să se tănis në dryshe këtë kujtim veçlie, pa përmendur gjyshën time, Gonxhën. Gjysha ime është rritur jetim, nga se ja vran baban, kura e ishte fëmi. Atë rriti Mirxha derisa u martuan me Xhelën, një buri mirë nga një familje ndershme. U lindi djalë, për fatin e kishte të tillë që burri saj vdiq pas 5 vjetë të martesë, nga smundja keqe. Gonxhës ju desht që me shumë mund të arrisë babain tim, derisa ai mbushi 18 vjet. U martua me Hankën, nanën time. Pas një javë martesë, i erdhi letra për me shku ushtar. Mas pare i për vjetë durët. Mas ne ishtim mjëllën si. Gjatë gjithë kohës që ajo ishte me barë, bënë si ku nuk ka asgjë. Hyp edhe zbret shkallët me të njëtim vrull. Ngrit pesha të rënda. Gjyshe ime i fletë dhe i bërtet, por në bët. Kënëse nuk e ndjenë. Kështu ishte regulli moralit e edukatës të këne. Lere se ishte ere, sa që nuk ishte rritur mirë, e të mos flasi më që ajo të kundërshtoj edhe vjerën. Thank you.
Ai kreve pun të shpis, oj bi. Nona, nuk jam mirë. Qa ke bi, aja? Qa ke bi? O, zotë. Që të sot? Kam dhimbje që atë njëre nuk i kam përjetu. Dijom, merë frym thellë. Pas ka ardhë koha me linë, bi. Ti shkom buri këtu. E kisha pas valet. Shpirti nanës. Krejt burrat mu mbledh, pra femrat vet duhet me linë, bi. Kështu është tu bota. Qetëso. Nanë. Bi. Nëse vdes këtë fëmi. Shuj, pasha nana. Qetëso, se mirë. Ndigjom. Ndigjom, bi. Qetëso. Zoti ka me truj ty edhe fëmin. Për shkoj për i bëjtë zofajës. Ajo vjen e të ndihman. Jo, nana, mos më le vetë. Unë ka më shofrikë. Nuk të le nana kur vetë. Nuk të le nana vetë. Që tash, i bëj zofajër sa jo vjen me njëhetë. Vëtë shprit pak. Bunqë! Teze Faja ishte një plak 75 vjeçare që kishte lindur gjithë fëmijët e Batumit. E kishte lindur para 20 viteve edhe babaj të tim. E gjithë Katundi, të ri, pleqë, e thërisnin Teze. Kishte famë edhe për famë, që ndoshte të smurë, fryente, e besa, edhe tregonte të ardhë. Faja, a unë zeve? Që u tere mirë bollu? A për shkon me ndihmu nusës? Djale, ka gonqë. Djale. E prej, ku po e din që e ka djale? E di unë. Unë e di. Ty ende nuk e ke pa nusën e gonqë. Ku po di unë? Se du të me pa unë nusën për me ditë që është djale apo vajzë? Sa fëmi kom lindu unë. Të lutëm, hajtë ndihmoj. Hajtë së është e reje, kom frikë së po vdes. Nga dalë bre. Nga dalë bre, se pret puna, nga dalë. Edhe djalin e kam ushtar, e kuku për mu nëse i ndodhë diçka nusës e fëmis. As fëmija nuk dështon, as nusja nuk vdes. Dijon që atë femën. I di unë e këtë punë. Ty të lumë goja. Pa ajde një këmaj. A ishe këto vetë ti, ma. Dë gjonë bubulimat. Kur ka vetë ti, ma. Dhe bubulima. Nuset lindin t'jallë. Ajde mëse. Vetëtima dhe bubulimat janë luft ndërmjet drakojve. Po më vjen keq për këtë nusët shkret, se kjo nuk do e ketë mirë me këtë djalë që i do lindë. Pse më i faje? Pse? Sepse
Побулимат. Ще ни кетя. Любта ще маве. Люфтон. Тери метритон. Люфтон е кетя мет мирен. Люфтон е штремда мет дрейтон. Чвар луфте побуват. Veç că dial ca me rujt zotin, këtë e di sigurisht. Lungoja. Dhe kësaj nuse, kur buza saj në gaz s'ka me gjenë. Gjyshja që i kishte dëgjuar fjalët e fajës, me siguri ishte ndjerë keq. Por në anën tjetër, ishte e lumtur që do të kishte një nip. Djalësht. E thoni ju pastaj se te zja faj për folë buda ollë që. Faja. Ndi qonë faja, më s'ka bërë asish nusës me i thonë asë një fjallë nga ato që më dhe mu. Ke ngullë ato fjallë si thikë në zemër. Se më i qëfar të keqe tha shumë, a? Jo, jo, të nuk them një asni të keqe, po. Për punën që erë dhe i kryve. Edhe, falem derit shumë. Meri qëto lira. Edhe shko. Djalin na e ka falë zotin eve. Faja shkoj, e nuk ardhë më kur në shpinë tonë. Gjyshe Gonxha nuk mund të shenë të në mësu. Gjyshe ime do ishte më e lumtër për a djalë, si kur të mos kishte në zemër plagën që kishte hapër faja më ato fjalë. Ajo mendoj që t'ja fshenë të hangës, ato fjalë që ja tha falëqorja faja. Mirëse erë dhe birë. Që shini nënë? Mirë, birë. Mire një kanë kretë? Kretë, birë. Hajde më rëndë. Baba ishte këthyrë nga ushtria. I lumë të që u bashkua me nënë edhe gruën e ti. Gjithashtu u gëzua shumë për lindjen time.
Gjyshja ime ishte mërzitur. Nuk ju shqetën kur nga mendja të fjalit të fajës. Ju kishin ngulitur mu në zemër dhe kishte frikë që fjalit e saj që kishte thënë për bëheshin në realitet. Loke? Oj, Loke! Loke? Oj, Loke! Oh, hajde, gonje, mirë se të pruni zoti. Mirë se gjithë, hajde, oj, Loke. Hajde, hajde, urna. Faleminderit. Më si nuk jena pa më i gonje. Po si jeni, a jeni mirë krejt. Djali, nusja, ata një pasiki. Edhe mund pas ka marrë malë me të pati. Krejt mirë jemi. Krejt mirë jemi, po... S'po di bre që ka me thonë, njeri ma i fortë se guri, thonë. E po, që ka të bësh, dyja ja me mërzia me gajle, po... Mas jo me mveshin shumë se mërzit e gajlet kalojnë e për njerës. Kom artë ti me tregu një halët mas që kom, e ti si gru e menqme, din me më tregu që ka me bë. Kur në kalin djali i parë, njipe, keni shi, veti, me bubullim. Qa dit, e tira me ndihmun për lindjen e nusës, faja. E po mdoket, pri që asaj dite, kur hajrë s'kena po. Ajo tha, papa nusën iq, ta kam i lindjal. E shi, bubullim, vetim. E s'ti qka më tha, me drakoj, ti qka me s'poti unëm. Pre asaj gruje, ta djali ka me jetu, veç kur kësaj nusit ljot pisri dhe s'kan me ju da, edhe që ashtu o për një me. Kur ajo nusit nuk bo një hajrë, kur si ka kesh buza mo. Faja falgjorja? Po. Faja shtat gjuh me një gjuh i ka. Mas ja vem veshin shumë asaj. Hajt se që ashtu i ka fjallë ta jo. Po jo s'po ja ve veshin, veç krejt qka ka thonë që ashtu ka dalë. Për një menusja, pasi e lindi djalin e parë, 5 fëmijë tjere ka ndekë. Kur lumë nuk bo një goja e saj. Djali madhë, ashtë mirë? Po, djali madhë që qërë miro. Miro veç... E, maj motër, kësaj pune duhet me i ramë masë. Ajo që ka ndodhë, mrapa nuk mundna me këthy. Po, duhet me i ramë masë kësaj pune. Ajo që jo është bë, nuk mundna me këthy mrapa. Po, duhet me parandalu për hera tjera. E, tukna që ka është shumë vëndë të unë. Jo, nuk kam ardhë vëndë. Se ne kemi edhe një djallë të vogël. E shumë potut në mësë pa e gjenë edhe këto si ata tjertë. Ta keni me ymer gjatë njëpin, e ndë gjamë. Duhet me marrë dhe pare tim të atë argjentit, e me shku në shiherë, me shkri, e me banë një telt hol e gjatë. E me ata, me ashpu djallit veshin e djallë. Qashtu që shqipojnë qikat për vatë. Po te, po menon që kështu mundemi me prish magjinë asaj shtrigësa. Po ka dalë, se nuk i kom kry krejt. Duhet me i marrë edhe 3 qiri të njejt. Edhe me shkru
tre emna për djem. Se cilin emën me fut në qiri kështu, edhe ai qiri që fikët i fundit, që ashtu mjallën djallit emnin. Po ty të lumë të goja, i shala o sot po prishet magjia asaj, asaj shtrigës. Rej që asaj dite, lot nuk në kanë e krisyre. E tash ndëgjam se... Po prit, apo menon që kështu mundem e me prish magjin e saj, apo? Po, po, kam shpres, po ndëgja, se e kam edhe një. Kumbaria. Kumbaria? Po. Duhet me a gjithë një kumbar të idealit. Po, na kemi kumbar. E kemi një kumbar për krejt. Po, po, për këtë djallë duhet me ndru dorë. Se ndryshe nuk muna me aprish magjin fajës. Qështu shti? Qështu. Qështu shti në të ngojmë? E mirë tash kështu. Për kumbar duhet me caktu qështu qështu ka në fakën për emën. E merë foshnjën dhe bashkë me to në gjitësh në një shpatë. Dhe atje, njeriu i parë që kalon, ato do t'a bashkumar. Do zoti, këto fjallët e tua, në ndihmojnë e ndorë zotit jemi, se shumë kemi hekë. Po, po, do në zoti e ka me u bo mirë, po, mas i leni në asë gjokë to që ja u thash, se për ndryshe, magjia e fajës nuk prishet. O ti të lumë të goja, dhash zoti jetë e shëndet e ta në të mirat. Amin. Unë e me kismet, krejt që kam ke thonë ti kom e bo. E, pa mirë pra. Do zoti e në animal. Mbeq me shtetë, se unë po shkoj. Vafsh me të mira, e dhash zoti, kur nuk më vjen derë për kësa punë. Të lumë të goja. Shkova. Jo, mos leves. T'lutem. Mirë mbetsh. Mirë vafsh. Qa po bono i nan? Ku po ma qon djalin? Leje djalin këtu, se vjen buri e merë veshtë. Hajtë se burrat nuk thehen prej malit pa u të ru. Rida hasë, se unë videri atërë. Ti dun me mytë djalin. Qka e të thonë i nusë? Qysh me du me mytë? E pse nuk po më kalzon se ku po e qonë? Hajtë pra po të kalzoj. Po du me ja gjithë një kumar të ri. Po e kem kumbarin na? A i vjen këtu? Na e kem kumbarin? Po po du me i gjithë një kumari të ri. Pse? Pse që ashtu? Ti nuk jetu më kalzu drejt. Oj nuse, shpirti mu ka lodhë. Shpirti mu ka lodhë dhe s'po muj me duru ma. E qka du në me thonë me këto fjalë? Po du me thonë që nuk po du këtë fëmi me e gjithë që ka i ka gjithë fëmi tjerë. Këve e nga shpejtë. Tash ndëgjam se... Po prit, apo menon që kështu mundem e me prish magjin e saj, apo? Po, po, kam shpres, po ndëgja, se e kam edhe një. Kumbaria. Kumbaria? Po. Duhet me a gjithë një kumbar të idealit.
Papa, për këtë djallë duhet me ndru dorë, se ndryshe nuk mundem e aprish magjinë fajës. Qysh të ushti? Ndalu pa, këtë i djallë. Oj, motër, ku e nisë me këtë shtalë në dorë? O, të lutëm, bre. A bën me japrej pak flokë këti fëmiju? Unë me japrej flokët? E, kujtë është këti fëmi? E pse jeti këtu? Ri. Më s'fëllë shumë. Meri këto gërshonë. Edhe preja veç pak. Edhe bësh kumbari ti. Ajt pra mos u tut. Që? Që që të përpara pak? Për hajrë na qoftë kumbaria. E tash, tregom mi kujt ka na kifmi, me ka jenë bo kumbar. T'lumë dora, t'lumë goja, e pa që faqe në bardë gjithmonë. Ky fëmi është i Mehmetit edhe i Hankës. Edhe këqyre këtu. Sonde, merit shpis krejt qka ke, edhe hajde një të ne për darkë. Se kështu shkojnë këto punë. O, i loke, o, kukuni shkreti që kam paska gjetë. Ku kam ka qik unë bom, ku mba anë e tyre? Unë jam fukara i shkreta, nuk unë shesi si jama. O, sofra jonë është e madhe. Ka vend edhe për fukara, edhe për pasanik. Po ti ndigjo mu. Pri sot e këtë dit ti e kumbari këti fëmijë. E mirë se vjen. Dhe kështu, familja jonë u shtua në 8 meshkuj e 2 femra. Pra, kushdo me besue në fallet e gjyshës, rrugën e ka qelë. E sa për plakën që krejti të ishin teze faja, ajo i kishë paskuptuar shumë mirë fenomenet atmosferike. Pasi që gjithë shka që kishte parashiku, për mu e në anën time, ka ndalë të gjitha të vërteta. Ajo i ka fillu lotët mbi jetën të, prej kur ka lindë, e deri kur i ka bo 45. Ajo i mbili sytë, mos me pa, mos me qajtë, e as mos me qesh, më kur. Se si do të ecë fatit të tjerve, ka me u pa.